Jemi kthyer, jemi në pjesën e fundit të programit, por nuk kam mbaruar akoma punë me Meriton Mjekishin, një pjesë të mirë të pyetjeve që ne kishim për programin, për platformën e tij kemi sqaruar pak përpara. Ai do të rikthehet shumë shpejt në shtator, madje është vendosur në Tiranë, pavarësisht se lëviz midis Tiranës edhe Prishtinës. Dors, jemi lart. Jo, jemi shumë afër, po në shtator do të jesh në televizion, do të jesh në YouTube, si është parashikuar platforma? Kam qenë pjesë të televizionit sepse kam shitë emisionin në ekranet tona në Kosovë dhe Shqipëri, për ata që e kam përcjell platformën cilën e bëj. Ashtu do vazhdoj, përveç ja, koma në çështje diskutimesh. Digitale, jam edhe në televizione. E kuptoj. Po pres se mu kanë ofru oferta të ndryshme, shof me i pa interesat tona personale edhe me vazhdu. Pse jo? Ti je shprehur dikur se ke ëndër të jesh producent i madh të krijoje një platformë si Netflixi. Ha? Është e vërtet? Është e vërtet. A je afër kësaj ëndre? Apo je larguar? Jemi ëndra, kjo ka qenë ëndra, po kjo ëndër ka shtu edhe shumë pika të tjera. Dhe po, jemi duke vazhdu drejt asaj pune, duke rrit ëndrën tonë edhe me i prek qëllimet e sukseset që na i kemi. Sepse unë brapa kom një ekip të madhe, sepse i vetëm nuk mundem me bukur gjë. Sidomos në këtë treg. Më the pak përpara që në platformë do të jenë të ftuar nga shtatori e tutje në sezonin e ri edhe emra të rëndësishëm ndërkombëtar. Më thuaj ndonjë emër. Po, emisioni përfshin në 12 epizoda, si gjithmonë që shikon pas. Emër nuk kam të drejtë me dhonë. Është për shkak e ndaluar. Se hala e kam të mbajtë në sekret kush çka do të jetë, sepse kështu jemi marrë vesh me departamentin, sepse kam të ndame në departamente, edhe pse une jam aty i cili vendosi edhe bëj, po prap kam ekipen ku konsultona për me marrë një vendim me tregua jo. S'kam drejt me ta dhonë emrin, po do t'jetë emër i Gjermanis. Do t'presim, i Gjermanis, okej, do t'presim. Tani, ashtu edhe i anglisë. Ti ke intervistuar njëkohësisht edhe shumë personazhe të rëndësishëm në këtë treg. Gjithmonë më të rëndësishmit e tregut. Më të rëndësishmit e tregut që sigurisht janë edhe më tek anjozët. Kush ka qenë më i vështiri? Janë të vështiri. Kanë teka, kanë kushte, kanë... që ne i quajmë teka, po sigurisht ato mund të jenë rregullat e punës tyre. Po kush të është dukur ty më i vështiri? Tegat janë detajet cilat i bin deri te suksesi. Unë në një intervist në Kosovë kom thonë jo për mënyrën e keqe, prapë të cekë, jo për mënyrën e keqe, po për mënyrë të mirë, që ka pas ma shumë detaje, që ka ardhe, ka përcjell vetë montazhën, që e ka këqyrë gjithë detaj, ka qenë kapital ti cilin e përshëndes shumë edhe kom me shumë shumë të mirë. Kapo, absolutisht e përshëndesim, kapo ka qenë aty në gjithë proces, jo, nuk ishte besim. Njës, jo i bezdilë shumë, jo që s'ka pas besim, por po, ka ardhe ka përcjell. Po. E kuptoj, kjo është pjesë profesionalizmi pastaj, po. Nuk futet tek tekat. Edhe ajo e ka bërë me kom, më korrekti, ka përveç kapitalit, përveç trimit që... A, për korrekt, krejt kanë qenë korrekt. Të gjithë kanë qenë korrekt. Rinori Kolli me Tajnën ka qenë korrekt, Red Boxat, Gjiko, Granitit që është me krejt ekipen, me Bengen, kanë qenë korrekt. Ftum... Nuk e pasu në njërë telashe të tipit që nuk të ka hapur dikush një orë për para intervistës telefonin. Ja, ja, ja. Ska ndodhur. Këtë që du me të regu që une, si meriton dhe ne në përgjithësi si ekip, kemi raporte shumë të mira me gjithë. Spend, ka artist që ti ke vënë që janë mos mirë njohës? Une, jo vetëm ata që kanë shumë vite, po edhe nga të rinjtë. Visë i kumë bërë 26 vjetë në 23 maj. Edhe pak muj shkoj në 9 vite, gati 9 vite karierë në televizion. Kom fillu prej 17 vjeqarë të regove dhe vetë fillim. I ke po, prekur të gjitha. Po, jëmë kom bëksa, futbolist, e kom lujt gazetarin e terenit, kom dalë, kom hi, jëmë kom po ashtu edhe pjesë e modelimit e të tjera detajet cilat i kom kalu për me arrit këtu që jëm, gati 9 vjetë. Mos mi njohja na ka përcjell gjithmonë nga artistet. Sepse në momentin... Do me thënë ka. Po, pa jo është e natyrshme sepse... Po të mos kishte do ishte çudi e madhe, e vërtet është. Pas suksesit që pati programi, si fillim, edhe platforma, çfarë ndodhi me vajzat? Filluan bumi telefonatave? Bumi kërkesave? Për? Për ty.
Unë... Nuk besoj që je i turpshëm në këtë drejtë i bërtë atë, bërë diçka normale. Prej kohës është kuptu që jam single, sepse gjithë e din... Po, sidomos po ishe në tregun e showbizit, gjithë din dhe duan të din. Prej që e din që është single, si çdo mashkull tjetër, gjithmonë kemi oferta, ofrohemi edhe në ndonjë gocës që s'na lejohet... Janë të njohura? Thojnë... Po jo bre gjithmonë me të njohura. Po, a ka të njohura te ky grupimi? Se nuk besoj që është një. Po këtu punoj unë me tjetër, me konkomo taku unë, me të njohura. Ka të njohura, ka të njohura, dhe e qartë. Deshta, s'deshta puna më lidh me të njohura. Tani të ta bëj pyetjen drejt për drejt. Ti tani aktualisht në këtë situatë, je një baba beqar apo je në një lidhje? Baba beqar. Baba beqar, edhe kjo shumë e qartë. Ta bëjmë një pyetësor, unë e kam titulluar e meriton, se meriton, ti je shumë i kontrolluar, ti je profesionist, po aq sa unë në këtë fushë të pjesa e moderimit, kështu që kam shumë dyshime nëse do të më japësh përgjigje të drejtë për drejta, por unë do ta bëj pyetësorin ashtu siç e kam përgatitur. Okej, do të falenderoja shumë. A i meriton Ledri Vula, hitet që mbajnë emrin e tij apo nuk i meriton? Pa diskutim që i meriton, edhe meriton hala më shumë. A meriton Dafina Zeqiri të quhet personazhi më me stil i showbizit apo nuk e meriton? Unë nuk mund të më dhon në si pas mendim, teje. Si pas meje, po e meriton me u quajt njana prej më me stil. Jo, po themi... Po më stil tash, më stil aty së kërkush nuk e konkretizojmë që kërko ka më stil, sepse dhe Tajna ka stila dhe Melinda ka stila dhe... Shumir, a me gjemi të Tajna, e meriton Tajna gjithë këtë sukses që e ka marrë në vetëm pa koha, po nuk e meriton? Në emision është njëna prej repereve dhe reperave, qa do që e përfshina që është në gjendje me hi me të parën edhe me dalë me të parën, e meriton, normal që e meriton edhe bashkëpunimet e menaxhimin e ka shumë të mirë që falenderoj Rinorin, e meriton pa diskutim. A e meriton MC Kresha të jetë on top për disa vite të tjera apo nuk e meriton? Urojna që mos më nalon pa hip-hop MC Kresha, e meriton me shumë bindje medaljen. Mi a dhon na. Dakor, me ti. Me medalje ti. A e meriton Noizi të quhet King of Rap apo nuk e meriton? Kështë më ndru pytje, sepse është gjitha përgjigje ime ndaj emrit që mund drejtove, mundet me u bastardu edhe me thonë po flet diçka, kom vendos... Jeni në konflikt? Kom vendos... Të bësh paqe? Ekskluzive, jo bre për paqe, sepse s'kem të bëj kur gjo me të që me pas paqe punë, se... Po mirë... Se cilë e ka punën e vetë... E qartë... Por kom vendos që nga kjo moment me lu gjdo gazetarë dhe gjdo media mos përfshihet emri im dhe i ti. Po mirë, çfarë ndodhi? Çfarë ndodhi me sjush? Se unë nuk është se i kam kuptuar mirë gjërat apo si krijojnë këto situata. Koha televizive është shumë e rëndësishme për me dhënë audiencë, vazhdojmë për mua. A e meriton Capital T quhet Kapo? Capital T meriton gjithmonë vendin ku e ka, sepse është djali i edukun, i arsimum, i familjes shkollum, djalë shumë punëtor. Dhe artist shumë i mirë. Shumë artist i mirë, e meriton plotësisht. A e meriton Don Johnny për krajen tënde gjithë jetën apo deri një farë pika? Po more meriton si çdo artist tjetër në masat që secilit që ja dho, po e meriton pa merak. A e meriton Rina të quhet mami i rapit apo nuk e meriton? Edhe sikur është larguar kohët e fundit. Rina është marrë tashmë shumë me muzikën e mami i rapit. Është diçka cilën asajo vetë tash nuk e pretendon. Nuk e fatas diçka, bedin, së është diçka aslinin që e përshëndes. Po Ferro, a e meriton të jetë, po themi baba në industrinë e rapit, si janë këto termat që përdoni ju? Ferro në kom mikë shumë të mirë, ka ardhë dhe ka qenë në emision timin qysh në fillime, bile hapjën e pare, pa ta hapë me Ferro. Unë nuk jo maj që vlerësoj, po baba se është term shumë i rëndë, me thonë baba, sepse ka të bëj me gjenerata dhe Ferro e respektan për shembull artistin që është baba sot. Po për shembull në hierarki, që duhet të avon një mendim shumë profesional, edhe Ferro, edhe meritoni, unë si meriton, për shembull nuk muj me thonë unë e jom baba, sepse unë e dho respekt ndaj një moderatori që është maj vjetër në moshë. Muj me konë shumë vide eksperiencë. Muj me konë shumë a i mirë në punën që e bëjt tash për tash,
Por s'mu i me thonë unë baba i kërë moderatorëve në histori, sepse ku më ndryshu diçka, sepse kemi njerëz që kanë kontribua, po kupton. A e meriton mjekiçi gjysmën e suksesit dhe të famës ndërkombëtare që Don Johnny ka me Make a Pause? Meriton shumë më shumë se kaq. Shumë më shumë se kaq. Mendoj unë. Edhe unë ashtu. Sepse punoj fort edhe... Edhe unë ashtu mendoj. Unë e kum pas shumë vështërsi për me orën këtë pikë, ndërsa të tjetë e kam pas shumë të letë me forcat e mije me orën këtë pikë. Si janë marrëdhëniet me djalin? Është një pikë cilën mundohna me ikë, marrëdhëniet me djalit të më rëndësishme është që rritë të shëndeshëm, dhe marrëdhëniet e mija gjithmonë janë të hapura e të mira, por është një pikë që mundohna me ikë. Shpeshherë kum dhonë përgjigje, në mënyrë sinqert, naive ndonjëherë. Sinqert, po, shumë e vërtet, por nuk është vlerësu sa duhet, apo kupton. Edhe ajo zemërqëllësia ime, edhe i hapër dhe të e kuptu të qenë urit në media, ka bo shpesh herë me bo gabime, sepse është keq interpretu edhe i kam përdor të tjera që është dosh, të tjerë që është dosh në mojtë privat, po. Ash për te për kur ke komunikim në distancë dhe jo të drejtë për drejtë, çdo gjë që thuhet në distancë dhe ash më te për në media, kush do t'ishte në pozicionin tjetër do t'a keq kuptonte. Dume gjithë rastin, gazetav, portaleve, portale se tash ka kalu kohë gazetav, portaleve, media dhe shkrime vëroz, mi o thonë që njëherë njëtë nuk e një shkrujt për sukseset e mija, sa talentat i kum zbulu, sa artistin i kum dihmu në atë aspektin profesional, sa sakrificin e kum bo për në orë këtu që jam, sa vështërsit i kum pas prej kalimit një vend në vendin tjetër, por një gabim i vogël me u bo për meriton, nëse një problemi i vogël me u bo në jetë, ose në punë ose diçka profesionale, direkt shkojnë e shkrujnë diçka. Këtu e gjeta rasën, mi ju thonë, shkruni edhe për suksese, shkruni edhe për të mira. Edhe të është më e bukura, janë pjesë... Për shembull, një detaj që janë pjesë e kolegëve tanë. Po, një detaj që du me dhonë për në të ardhmen, unë jam të e kriju për herë të parë, një album, një playlist të timen, si meriton. Kur shtrohet. Si mund të jetë një album e jotja? Njihet për introt e fuqishme. Introt e fuqishme është pa pa pa, intro e fuqishme është për shembull zonja e zotrinë me ne që i kum thonë ato cilat e kanë bo hype-in me rritë në një performancë. Dhe kështu ka me qenë është playlist a ime si meriton një kishe. Ti bën intron dhe pasta janë tëftuar personaje dhe këngëtar të rëndësishëm. Intro ime dhe këto është ata cilë unë jam të iftu për me qenë pjesë e playlistës tem, albumit tem, që disa ju kom të regu, disa ve jo, po jo bëj ftesë publike dhe kom qef me i pas pjesë e albumit. Shumë projekte nga Meritoni, kjo djalë është me të vërtet shumë punëtor dhe me që jemi të këto introt, unë duhet të mbil programin sot me Rean. Rean Nur, besoj e një, është këngëtare pjesë e programit në këtë sezon me Simpatico Band dhe sot do të këndoj një rap. Për herë të parë. Hip hop, për herë të parë, jo për herë të parë. Më duket se ke provuar dhe njëherë tjetër, por nuk më kujtohet tani. Me këngët e West Side Family. Po, si është titulli? I këngët se do këndoj sot, Gangsta, quhet. Gangsta? Po, po është balad rap, nuk është plotësisht rap. Meriton Mjekiçi do të bëj intron për këngën e Reas bashkë me Simpatico Band për të mbyllur këtë program. Unë gëzuarin e fundit do ta bëj me Glina, duke i falendëruar që janë pjesë e programit ton. Takohemi të shtunën tjetër. Rea e veshur si një spanjole me një buzëqeshje pozitive për momentin me bandin Simpatico, a? O, a, simpatika. Këto momenta e live zonja e zotrin. Hajde, Rea. Salsa. You say you a gangster, that don't impress me none. You say you a gangster, I ain't seen a thing you've done. I do it all myself, I ain't getting help from no one, Yeah, I'm young, 21, living in a crazy world. But I know the difference between a man and a hub. Funny like you got a claim, it hitting on your wall. It's good to telling you the time and you want to be. I ain't a starter like my daddy, he's leaving with my granny. Used to be a big baller, he's surviving and forget me. But I love him, it's my daddy, yeah, love him, it's my daddy. Put him in a big house before.
before I ever see them. Me and my mama started walking days at the church, fighting faith in God. Cause the real world hurts so much evil lurks. They just make us a word, but we can't find the word. It was 42 sacrifices for the kids, guys. That's what mamas do. So I smoke my spliff it hard. Can you sister stop? My voice is getting too hot. So I sobered up. My thoughts stay rushed, and now I think of you behind bars. Cross this line, the spliffing good. In Miami, you catch a charge in the whole family. Tears apart. Brothers, you do a show, not in a minute. Bandera.